Jo, duke njohur zonjën Lef Davkova, Kova, po. duke njohur retorikën saj para zgjedhjeve, besoja që diçka do e bënte, por gjë që më shqetësoi është që ka një protokoll kushtetues, të cilën ajo duhet ta respektonte. Dhe realisht ajo e ka respektuar kur e ka firmosur, ndërsa në artikulimin me Z ka bërë diçka tjetër. E ti do jetë edhe tashmë qeverisja e VMRO të PMS, e cila do artikuloj gjithmonë një politik të tjilë, e cila nuk shkon me integrimet europiane, por nga në tjetër të jetë e detyruar të firmon si vazhdimisht gjëra që kanë lidhë me bashkimin europian. Pse? Gati 50% investimeve të huaja që janë në Maqedoninë e Veriut vinë nga bashkimi europian. Dhe Maqedonia e Veriut para pak vitesh ishte vendi kryesor në Ballkanin Perëndimor për sa i përket investimeve tuaja për frym popullsie. Madje zinë 1% në GDP për frym që kalonte të gjitha vendet. Po. Ndërkohë që koha ka kaluar dhe Maqedonia e Veriut tashmë është në fund të kësaj liste. Dhe ajo që duhet të thoja, për shkak të gjendjes ekonomike, kërkesës vazhdueshme për këto investime që të rivitalizohen, besoj që VMRO DPM-ja shumë shpejt do zbresin në logjikën kryesore. Dhe nësa retorika e zonjës, unë besoj që është një retorik që i shkon pak edhe tagrit saj, që është më shumë tagër protokollar, dhe frymës nga jo ka dalë, frymës VMRO-s, që do të ruaj një lloj identiteti nacional për të ardhmen. Megjithatë, çka dua të them është që VMRO DPM-ja do biri në realitet kur të marrit dosjet e qeverisjes. E para i duhet që të kapi ritmin e reformës së tyre në drejtësi. Ju e dini që me amnistinë që bën kanë nxjerrë shumë njerëz korruptuar, do të them, që është një minus shumë i madh për reformën e tyre. Nga ana tjetër, do i duhet të punojnë shumë për shpërndarjen e investimeve në vend që ka shpërqendrim shumë të madh të pjesës shqiptare me pjesën maqedonase, dhe këtu do hy në lojë grupi i ri shqiptarëve, Vleni, që do shikojmë realisht se sa të vërteta i kanë premtimet e tyre dhe sa realisht kanë potencial për t'i kanalizuar këto investime edhe drejt pjesës shqiptare. Ma to rjellë që ka pasu, ju e dini që BDI-a ka 22 vjet, kishte 22 vjet në pushtet, po dhe me zhvillime e tjera, duket që pjesa shqiptarve prap do ketë probleme, ndërkoj që VMRO DPM-ja, unë besoj që me e para nga presioni ekonomik, po e dyta dhe nga zhvillimet që do ndodhin, besoj që do e qoj vendin prap në zgjedhjet parakoshme. Do është ajo shumë shpejt për një vit ose të qarë, po do i duhet të qojnë vendin prap në zgjedhjet. Nga presioni ndërkombëtarve? Jo, edhe nga kushtet. E para sepse kurzimi i tyre përsa i përket ndryshimit të kushtetutës është ndryshim gati, është kërkes bazike që i bëjnë struktura. E pa negocueshme, po. E dyta është që ju e dini që gjitha kërkesat që bëhen nga Brukseli kanë pas edhe masat shtrënguese. Kosova po provon në kurriz, domethënë. Vetëm Serbia jo. Vetëm Serbia paradoksalisht. Po, zoti Andoni. Sot, po, përfundove. Serbët kanë bërë që cila i ka tronditur dhe aleatët e tyre. Zoti Vučić ka pritur gruan e zotit Zelenski. E presidentit. Me njëherë, pastaj, diplomatin më të rëndësishëm rus. Po, që është një zhvillim mirë. Ky është një zhvillim i jashtëzakonshëm nga në diplomatike. Dihet që ata din të luajnë me shumë karige, një gjë që për fatin e keq ne shqiptarëve na qëllon gjithmonë që të mbetemi në atë suazën e Shqipërisë londineze dhe të Kosovës. Zoti Andoni, mos do të shtohet edhe Maqedonia e Veriut ndër këto shtete që luajnë me shumë karige dhe mbajnë ekuilibrin, ashtu siç po bën edhe Serbia? Jo, nuk besoj sepse Maqedonia e Veriut ka tension aq të mëdha etnike brenda, që sado që pala shqiptare, partitë ndryshme janë munduar të i ulin, ato prapë do dalin, do spikasin.
dhe vetëm elementi mirë i shqiptarëve i të dyja krave, dyja fronteve, është që për shkak të identitetit të tyre ruajnë shumë integritetin dhe marrjen e identitetit evropian. Dhe kjo është gjë e madhe, e para për imazhin e shqiptarëve, e dyta dhe për mbijetesën politike të tyre. Uroj që në të ardhmen të jetë mallë për me njëri tjetrin dhe mos të bëjnë atë që bën tash këto ditët e fundit me zgjedhje që ala humse, Beni ka filluar prapë që të kontestoj zgjedhje dhe të kërkoj votat të tjera të pamara nga fronti Europian që drejton të BDI-të.